Po, nuk po të kuptoj, valla. Përdori ato Valla, mesazhet e mia. Doje me hyp, doje me ja hyp apo doje me ja zdryp tani? Po, doja një me ja hip, por po se ja hipa po, do ta pas kanë faj ata, pra, tani gjej sekond, gjej minut. Tani gjej sekond. Këta nuk pas kanë. Ja, djo këtu, djo. Doja me Ik më hip rëpsimi unë, po. vogël që po më shanë këtu me Jo, adres fare, jo, po, me i këtë qifta mamin bëth. Jo me lek, ore, se me që e dhemën në asaj të... Ja fusja dhe lek si Na, ai. na është lega kozak e di qa bëhet. Ja grisja tangat edhe lek nuk i jepja. Na është lega di qa bëhet e kozak. Qin, Ama se i mirë 20 se janë cop, shumë. me, jo, be llogari me 50 euro. Oj, sa... Ai, na është leka hyp të ato cop me 1000 euro, ja fute kot. O Klevis, për zotin, je pak çuni mirë, po ke edhe gabime që bën për shembull. O vlla, ja lypa më vllai se çuni mirë. Jo, më. Po çka keni bë? A keni shi në i pillë? Nga pak, nga pak. E kam bërë shakar. Po mëre. Po çka Hype keni më edhe? një- Çka ju kam pa, keni bë sherr edhe? Me kë keni sherr edhe? Po ti i di me dy. Ti e por më ka qarë bythën ai që një vit e gjysë më rësë më ka lerat. Edhe ky që doli Mama, mama. nga burgu. O vlla, po tani kot me të pyet Daku, e kam pat me rëp shtëpi, e kam seriozisht. Po çka u arrestove vllai, tamam valla. Arsyeja arrestimit edhe, u Po. arrestove, po për çka u arrestove? Po aksident, Për aksident, për po. atë komshi. Një aksident vari karin o vllai. e po. Po tani rëp s'po tadhem, e le aty ti dhe ike. Jo, nuk e Jo. lash aty dhe ika unë, jo. E shpikën këta E në lagje. shpikën këta njerëz. Po mima dhe po ta lesh aty nga frika dhe unë mund të treme më bishe, mund të shtypi rob edhe mund të iki nga frika, nuk ka ndonjë gjë. Jo. Shko si ishte puna, unë erdha për Miguelin, a kupton? Këtu Do që më një ta kisha që thash hajde të dale unë një xhiro korso, u mërzita në E fshat. shtypi dhe iku e lafë, do çuna po e shtypi pra iku me u benzin, se po e lete benzin. Kam Po çaj më them ja vlen të polici, shtypësh po, ndonjë nga po, këta. Po vllai, kur të kapi policia, vajtën ç'a polici. thamë? vllai? Vajtën pasaj në polici, tha kush e bëri nga juve, tha ti apo ky. I thash unë, ti thesha unë, po varet, unë pa patent, s'kisha e patent prapë s'prapë. Po isha në mosh, besonja të bënte ndonjë burg unë. Po Klevis, për zotin ke bë gabim vllai. Që ke ik, Po jo, më çfarë gabimi. për zotin. Jo, s'kam ikur, Jo, more, vlla. ne, ka qenë një histori. Ti të ngacmon, ti duhesh bërë synet, a kupton ti? Ti duhesh bërë Jo, po synet. të pyes. E më po të pyes me rrofshin nëse ke ik edhe unë ikin nga frika mos e më. Jo. A kupton, mund të ikësh për arsye, për shumë arsye vllai, a kupton? Janë shumë arsye që mund të ikësh, paniku. Erdha mora Miguelin, vlla. Edhe Po vlla, prokurori kot jam kurioz, ç'a tha prokurori? Ore prokurori kur të pa, ç'a tha? Ishte Apo vari kar. prokurore. Po, një muaj burg, vlla. Ishte një për po të vinte një për muaj Ç'a burg. bën më? Një muaj burg edhe kështu me afat. Pastaj kur po dilja do ma linin prap me arrest shtëpie, e dishe. Jo, ky po të vinte në Drenov, domethënë bënte një muaj burg. Po ne zoom avokate Po nuk e vllai, lanë ky që me të- rregull të vinte. tani, me rregull i takon ti bote 20 ditë burg, me rregull. Flasim tamam tani, a kupton? Sepse, a kupton? Po 20 ditë më vllai se s'u bën. Po 20 ditë pra kishe me bë burg, ti kot ke dal marrë ti. Po dhe kurioz jam ta dia koza. Po ti a ke bërë dhe një ditë ose të kenë vajtur aty në vetëm Ore, këto? të shtëpisë 3 ditë çka kam bë pa punë vllai. O Daku, 3 ditë çka kam bë pa punë, po kështu burg s'kam bë ndonjëherë. Kam e bë tani për Ja se kam pa ca meme që A ke pa një tip me e? A ke pa një tip me hyn në burg për pordh, për emër? Unë do jem. I madhi. Po e me Bin Jashari, gjyni i gjorë. Ja, ta dia kështu. O, vetëm aty mos e pa. Ku jere fire. Ku jere fire. Të ka ra fama, o fire. E ti e kam mundur. Po me firen, si keni punët, a jeni zia? Vëllezër, jemi zan. Prap, po as e as e përmenda se. Le ja fiere këta, Kur ka dalë. Ester, si. Pas Jo, që të ndjeva them mi unë. mut. I tha, Ej, "Dole, se Ina mos i le, shau mos e prap çani. në atë. Fut edhe Mos atë e shani me të, le se nuk- Fut edhe E, mos shaj, Fut edhe e, atë mos shaj njeri bythqirin këtu. rusi. o ti. O Klevis, mos shaj njeri këtu, E kam le, inat, se unë e kam po, shok, dhe Firën dhe Grecën. Le, shaj kur t'jesh vetëm. Ja. Po Greta, po Esh be valesh. Po edhe për ty kishte folë, kam parë sa video, ka, kanë folë disa të këqija në makinët, apo se ke pa. Gos, kush? Ui. Në Fire. E ke pa, Jo, jo, se ke pa. fola, E fola me atë ndjeva i- çunin që kishte fol aty. Kam fol, kam fol me atë çunin në telefon. Ka qenë i pim, ka thënë, ma bo Allah se s'më ke asnjë gjë borxhe, ishte çun tamam edhe. A Tani pim dhe unë kam bo gabime. Kështu që i thash halal e ke. Kështu E që pira e jam tjere, e di, isha një, një ditë piva Jo, jo, unë kam bëra fol, kam fol. Ah, me pira të bën keq. Po le more kush është njëri ta marrim, t'ja marrim një Ja, lojë rrej, këtij për- për kozakut, kokë se s'po i çunit flas. Nuk rrej. Për kokë të narës nuk rrej, kam fol sakt. A kupton? Qa kisha me i thanë vëlla, im shau. I ke shtëpi vëlla, qa me i thanë tjetrit? Vari karin, ka rëndësi që tjetri kupto gabimin. Që janë këto adresa kështu që shajnë? Ik një rëpshima me adresa false. Po kalaman janë amanove, na mbytëm duke sharë ta komentuesët. Pa lidhje. kush është? Ja shpejke vare. Ja. Si, Si s'kemi ndonjë moderator të saktë këtu. Unë ju shi motra të fut blokër. Bëni gjithë follow te adresa ime e re, se ajo time vajti për lesh bubi e madhe. Sa po flija gjuma. Bëni follow te kjo, se ajo timja vajti A deri s'ka ra deri Greca në vitin mrena, 2010. ba. Rob ta ka ra Greca mrena, çuna. Ik, o, çuna, Brenda leja ishte fundit, po ju eri. fus pak më vonë. Jo ma jo, doli, ka dal. Ka dal se erdhi të më komentoi mua që parë tuja. E kishin kap, por ka dal prap. E pas ka spiunu Gucci, domethënë. Ah, ve. Jo mor se ka pas edhe Rob në shtëpi se i kam pas bë unë edhe unë një denoncim vëlla. Këtë fala nga ai taksixhiu që erdha atëre, po ta mbash Kam bërë mend. edhe unë, vajta mora Ku lesh. është ai? E, do ma gjesh. A është aty ai taksixhiu? Thua është po është në Itali për momentin. Thuaj kështu, sa lek do thuaj të vish të marrësh një xhup te shtëpia e Kozakut edhe ta çosh te burgu Fabio Dushku thuj. Ja, kalo Pyete pa. është me me një adresë e ka Babloku, kalo Babloku ande e ka Babloku dhe në nivelin 29. Okej. Dal më i skar. Ku e Kalo ke ande, gjyqin e radhës? Ose ata Ja sot i tham për ato ja, për për patentën edhe për ca gjëra, e për makinën. Ani ta- ti ki unë o Mikel, rëp, a- hajde një fus pak më vonë. O Klevis, truj Okej, zoti vlla, familjen okej, o vlla. ik qa. Hajde, urit Edhe zoti ty e gjithashtu. çuna. Ciao. Gjynabur këta të dy si vlezër. Hallexhia daku. Rrit me 500 haller, me 500 vujtje.